Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim këtu në radiolizionin Adrianet. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Shehu. Zotin Shehu, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Do ta nisim pikërisht me dosjen e cila ka tronditur pak a shumë vendin tonë. Cila është situata sipas jush? Çfarë po ndodh? Jo, situata cilat është. Mund të them që situata është ajo që parashikoi Jari Fudorishin. Situata është ajo që unë për cilën kam vite përpara kam folur, për rrezikun e madh që i kanoset vendit nga kanabizimi i vendit. Padyshim që mbushja e vendit me kanabis ka qenë një element negativ, thellësisht negativ, shumë i rrezikshëm, i cili nuk mund të bënte gjë tjetër vetëm të ushqente grupet kriminale, të forconte grupet kriminale në mbar territorin shqiptar, dhe kjo ka ndodhur. Cila padyshim për vetë efekte sociale që ka mbi njerëzit, ka një efekt stimulus të madh për krimin. Ashtu si ka dhe një moment shkatrus për ekonomin, afatgjat, për fshatarët, për ata cilët të ranë brënda me këtë kultivim, paguan haracet atyre që i nëziten, që i stimuluan, që i kryuan mundësi të bëjnë të vepdiri kriminale, por ama pasëndaj ngelin stok me prodhimin e tyre, i cili tashme po përdoret, përsëri për t'i kërcenuar, për t'i mbajtur në terror, sepse struktura shtetërore e din ku fshihet, e din ku është, e din kush e ka, dhe përsëri e përdorin si një mjet presioni. Dhe nga ana tjetër, padyshim me gjithë kjo tablo, nuk mund të mos pasqyrohet, nuk mund të mos lidhet me një shtim të kriminalizimit të institucioneve, me një dëmtim të institucioneve, me një dëmtim të jetës demokratike të vendit, me një deformim procesit votimit, i cila është shumë e rrezikshme për demokracinë shqiptare. Unë gjykoj të mendoj se po mos të ndalohet ky proces katastrofal për vendin, gjatë më shkendet më keq. Shumë më keq. Sepse krimi organizuar i cili si vjen si pasojë e një veprimi kriminale të shtrirë të rësi, dhe që tashti është konsoliduar më fort duke u lidhur edhe me grupe kriminale të huaja, siç po shikojmë, i cili në fillim u bazua mbi kanabisin, por padyshim tashmë po merr forma të tjera duke u bazuar edhe mbi trafiqet e drogave më të forta. Nesër, ky lloj krimi mund të kthehet kur të duash, në çdo moment, dhe në element terrorist, të cilat mund të rrezikojnë rënd rendin kushtetues dhe stabilitetin e vendit, sepse gjithmonë krimi dhe terrorizmi janë dy elemente lidhen bashkë, afër njëri tjetrit, aqë më shumë për klasikat e periudës që po kalojmë, kur terrorizmi ka marrë zhvillime, dhe aqë më shumë edhe për problemet që mund të jenë në rajonin tonë, të cilat kanë filluar të duken, por që nesë mund të jenë shumë të agravuara, shumë të zhvilluara. Dhe që është kryuar fronti opozitar, çfarë kërkon ky front? Rrëzimin e Ramës apo thjesht largimin e Tahirit? Padyshim që përgjegjësia kryesore në këtë problem është qeveria. Këtu është një qeveri e cila realisht e cila lejoi, krijoi strukturat, influencoi në të gjithë proces të kanabizimit të Shqipërisë, i cili për mua përbën një nga thelbet, një nga bazat, një nga fundamentet, qoftë organizative, qoftë financiare, qoftë strukturale të krimit organizuar në Shqipëri, të forcimit të mëtejshëm krimit organizuar dhe të kalimit të krimit në një fazë tjetër. Padyshim, absolutisht në të momente, kjo qeveri duhet të mbaj përgjegjësitë e saj, politike, institucionale, dhe padyshim në këtë moment kërkohet një lëvizje gjerë qytetare për të frenuar të proces i cili, qoftë do lejohet kështu të vazhdojë në rënien të lirë, unë thash, vetëm të këqija, vetëm rreziqet, rreziqe të tjera do ta vendosin vendin. Unë këto nuk i them vetëm që sot, unë i kam thënë që në 2014-ën, kur kam debatuar me disa tellall të cilët kërkonin legalizimin e kanabisit, kur filluan shenjat e para të një mbushje të vendit me kanabis. Sot është pjesë e frontit opozitar, nëse keni fjalë për zotin Kok Dhima, domethënë. Unë nuk flas për individ të veçantë, s'm duan fare. Unë flas për një betejë që kam filluar unë personalisht, duke e kuptuar qartësisht këtë problem, dhe në atë periudhë duke mbështetur edhe në veprimin që u bë për të ndaluar kanabisin në një fshat që ishte deri ahere i zhvilluar, por që pasandaj mori zhvillime të tjera në të mbar në mbar vendin, edhe në mbar proceset e vendit. Pra, unë mendoj se në këtë mënyrë duhen parë çështjet
dhe në të mirë të parë dhe rreziqet të cilat kërcënohen dhe janë gjithmonë dhe më të mëdha në të ardhmen për vendin tonë, nëse nuk qytetarët vetë nuk bëhen konscient të rrezikut, të problemeve që janë dhe nuk kërkojnë të ndërhyjnë forcërisht, aktualisht me forcën e vullnetit qytetar për të ndaluar të proces i cili më shkon në një degradim të vendit dhe që padyshim do ketë probleme të mëdha pasaj edhe me rendin dhe me diçka. Çfarë parashikon fronti i ri opozitar? Pritëm protesta masive? Shiko, unë mendoj që lëvizja qytetare që duhet të përballohet me krimin dhe shumë e gjërë. Protesta është një element. Pra, padyshim që protesta gjithmonë është pjesë e një lëvizje qytetare. Por protesta është vetëm një element. Së pari, rëndësi ka që qytetarët të ndërgjegjësohen. Opinioni publik shqiptar të ndërgjegjësohet për rrezikun e madh të kanabizimit dhe kriminalizimit të vendit. Dhe për këtë përdoren, duhet përdorur në lëvizje të gjitha elementet e komunikimit me qytetarët. Që nga parlamenti, që nga mediat, që nga takime dhe biseda direkte, që nga gazetat. Pra, padyshim, një faza e komunikimit pas të kaluar në protesta. Dhe një sensibilizim, i cili padyshim, dhe protestat janë pjesë e kësaj lëvizje, të cilat mund të jenë të koncentruara në kryeqytet, mund të jenë të shpërdara në nivel vendi, mund të jenë një herë të grupuara, një herë të thërmuara, pra sipas nevojave të komunikimit me qytetarët. Por rëndësi ka që qytetarët shqiptarë të ndërgjegjësohen për atë që po ndodh, për problemet që po ndodh, për krimin i cili po bëhet gjithmonë më shumë kontrollues, jo vetëm i ekonomisë, jo vetëm i aktiviteteve, jo vetëm i drogës, por dhe jetës së tërësi politike dhe sociale të vendit. Dhe ky është një rrezik i madh i cili kalon të vend sot dhe që përbën padyshim një nga prioritetet kryesore, po më thon prioritetin të koncentrimit të gjithë forcave të opinionit publik për të ndalë kësaj këtij uragani i cili është vetëm shkatrues. Sa solid është fronti opozitar për të shkuar deri në fund këtij? Sa solid është fronti opozitar? Tu nuk është se kemi një, nuk është se ka një struktur. Ka disa që janë tërhequr, zoti Blushi nuk mori pjesë. Jo, ka njerë, tu varet, tu ka element, tu janë, tu nuk është se kemi një koalicion njerë, të dim të jemi të qartë, se nuk ka koalicione opozitare. Koalicionet janë qeverise. Koalicionet bëhen pasaj në prag të zgjedhjeve. Tu kemi një ide që bashkon një numër të madh forcash politike të vendit, ku realisht unë mendoj dhe gjykoj që nuk duhet të jenë vetëm forca politike, po duhet të jenë elemente shoqërisë civile, personitete të jetës shqiptare nga më të ndryshmet, institucione, organizma shqiptare që janë jashtë Shqipërisë. Pra, unë e shoh shumë të gjerë se sa një bashkëpunim politik midis disa partive politike. Unë e shoh diçka shumë të gjerë. E shoh diçka që lidhet me jetën qytetare, me jetën politike, me jetën civile, me të ardhmen e fëmijëve, me ekonominë e vendit, me lidhet me shumë element. Pra, këtu kërkohet padyshim një mobilizim total i të gjithëve për të ndalë ku po shkojmë kështu. Ku po shkon vendi, rendi, jeta sociale, ku po shkon dhe ekonomia, i cila në këtë mënyrë pson një goditje të madhe, sepse për shembull ju shikoni pat vetë që kanabizimi i vendit bëri që të ulet prodhimi bujqësor. U bëri që fshatarët të bien në gropa financiare. Dhe ata që paguajnë janë fshatarët e thjesht, janë fermerët e thjesht, janë qytetarët e thjesht, grupet kriminale. I kanë mundësitë e fitimit, i kanë mundësitë e trafiqeve, qose nuk ndalohen dhe forcohen gjithmonë më tepër. Pra ajo që psohen në këtë mënyrë janë qytetarët e thjeshtë, cilët realisht në këtë mënyrë unë mendoj që janë brenda në një ta shoqëruar në një formë të një piramide, qoftë financiare, përveç morale, përveç ligjore, përveç sociale. Dhe shkullemi pak sa nga ngjarjet e ditës, ka filluar diskutimi për kodin e ri zgjedhor dhe ndryshe nga herët e tjera, me që jemi mësuar të shohim ne, kësaj herë ka nisur që në fillim të legislaturës. Është një augur i mirë ky që gjërat më në fund do zgjidhen? Shiko, ne kemi rekomandimet e Odirit të qëtë vitit 2013, të dy vitit 2015, kemi rekomandimet e reja të Odirit të 2017-ës të pa implementuara. Sepse ka pas një rezistencë nga pala qeverise,
për mos implementuar rekomandimet e Odirit. Dhe kjo bëri në raportin fund të Odirit theksoi në mënyrë taksative domosdoshmërinë e implementimit të rekomandimeve të tij. Tashmë në fund është në dakord për të krijuar një komision zgjedhor dhe për të ecur përpara me rekomandimet e Odirit, cilat në radhë të parë do lidhen me zgjedhjet administrative që vijnë dhe pastaj padyshim me zgjedhjet politike. Është pozitive, absolutisht. Është diçka pozitive. Dhe unë shpresoj që të ketë një vullnet i përgjithshëm politik, që të ecë përpara ky proces i reformës zgjedhore, i cili kërkon të përmirësojë procesin zgjedhor në Shqipëri. Është gjetur konsensu mes opozitës, domethënë, unë kam thënë, janë është akoma është akoma në fillim dhe në përpurim të platformave. Çdo forcë politike po përpunon platformën e vet dhe pastaj kur do krijohet komisioni, to platforma do ballafaqohen njëra me tjetrën e do të diskutohet. Në moment, në çast se unë di platformën e Partisë Demokratike, edhe kjo është një platformë akoma e përgjithshme, por kolonat kryesore të saj, të cilat të padyshim do prezantohen në komisionin e përbashkët dhe do kërkohet të gjendet një konsensus rreth tyre. Sepse ju keni shumë këto kolona kryetar partisë brenda. Po jo, nuk është çështja atje, unë mendoj se në frontin opozitar, në koalicionin ton opozitar, kur thua se kanë fjalën për koalicionin e vjetër para zgjedhor të opozitës, jo për koalicionet e reja, e kanë fjalën për koalicionin ku bën pjesë me Partinë Demokratike, ato parti politike që morën pjesë me ne në një koalicion në procesin zgjedhor 2017-s, ka një mësues përbashkët. Për elementet kryesorë që do të mbritur reformën zgjedhore. Padyshim pasaj kur vi puna për nuancat, ka forca ndryshme politike, mund të kenë dhe preferenca të ndryshme. Por si kolona të mëdha të reformës zgjedhore, unë do rëndisja tre të tyre. Së pari, lufta me kriminalizimin. Lufta me kriminalizimin e misioneve. Goditja e efektit kriminal ndaj procesit zgjedhor. E cila është një gjë shumë e gjerë, ku hynë shqiptarja votave, ku hynë presioni, përdorimi parave. Pra, kërkimi i gjetjes mekanizmave për të minimizuar këtë fenomen kaq negativ në procesin e votimit, i cili bën realisht të deformohet procesi i votimit në vendin tonë. Dhe ka bërë të gjë dhe po shikojmë edhe dhënat e fundit edhe nga Italia flasin pikërisht për të gjë, për përdorim shumë parash për procesin e votimit. Pra, për një influencë të krimit në jetën politike të vendit. Dhe kolona e parë dhe më e rëndësishme është kjo. Si të bëhet të minimizohet, të bllokohet influenca e krimit në jetën politike të vendit. Pra, deformimi i procesit të votimit nga grupet kriminale, që përdorin paran, përdorin presionin, përdorin dhunën, përdorin terrorin, përdorin drogën, përdorin shumë elemente. Shumë elemente, shumë gjëra kjo. Dhe këtu kërkohen të gjendet elementet qoftë politik, qoftë teknik për të minimizuar të gjë. Votimi elektronik, numërimi elektronik, që përmirësojnë disa pikë, por nuk e zgjidhin çështën tërësisht. Dhe elemente të tjerë që lidhen gjithmonë parë me eksperiencat e vendeve të tjera, të cilët kanë pasur këto probleme, dhe që kanë çfarë formula kanë implementuar, padyshim këtu do konsultohemi dhe me ekspertët huaj. Do duan ekspertët huaj që kanë eksperienca në këto fusha. Është në fazë e përgatitjes së platformës përgjithshme thash. E dyta, kjo është kolona e parë. Kolona e dytë është pjesëmarrja e qytetarëve më aktive në procesin zgjedhor. Çdo të them me këtë gjë. Do të thon influenca e qytetarëve direkt në përzgjedhjen e deputetëve, jo thjesht si forcë politike, por edhe si individ. Pra, lidhja e qytetarit me deputetin në mënyrë direkte. Edhe këtu ka shumë formula, ka shumë elemente që mund të përdoren, që nga majoritari, që nga proporcionali personifikuar, që të elementë të tjerë, janë shumë, edhe kjo është diskutim, por si kolon dhe kjo qëndron. Pra, të shkojmë deri një procesi ku qytetari të japë mendimet jo vetëm për partinë, por edhe për individin që do zgjidhet. Dhe kjo është shumë pozitive, kjo forcon demokracinë. Kjo është një gjë thelbësore në demokraci. Qytetari duhet të identifikojë dhe individin që ta përfaqësoj. Në raportin sa ai ta përfaqësoj, por duhet të ketë një influencë të përfaqësimi të individit që ta përfaqësoj, jo vetëm tek forca politike. Dhe kjo është një kolon tjetër e rëndësishme që ne kemi në procesin tonë. E treta, shumë e rëndësishme, është hapja e procesit votimit ndaj migrantëve. Krimi mundësisë të votojnë shqiptarët që janë në Shqipëri. Fjalën emigracion, që punojnë atje, por padyshim që kanë pasaportë shqiptare, që janë në shtetas shqiptar. Ose që janë edhe në shtetas shqiptar, se mund të jenë me dy shtetësi. Pra, krijimi mundësive për të votuar edhe pjesa e atyre që janë jashtë Shqipërisë, që punojnë jashtë Shqipërisë, emigracionit, atyre që, pra, dhe kjo është një detyrë, unë mendoj, demokratike e Shqipërisë ndaj shqiptarëve që janë jashtë
Dhe ndaj edhe një tendencë për të afruar dhe ata që janë jashtë aq më shumë prindërit aq më shumë të afruar me Shqipërinë, në mëse janë një potencial i madh intelektual, ekonomik, njerëzor, është gigant prezenca e shqiptarëve jashtë Shqipërisë sot në krahasim me raportin e Shqipërisë. Pra, edhe kjo është kolona e tretë që ne kemi e konsiderojmë thelbësore dhe këtë gjë në reformën zgjedhore. Pastaj element teknik si do të bëhen? Do diskutohen hapasapi, me holësi, me qetësi, në komision, me forca, me aleatët, pastaj me të partnerët, me të tjerët, për të arritur në një emrus përbashkët, dhe i shpresojmë që të arritë një emrus përbashkët, dhe përveç kësaj, kjo reform ka dhe implementim në rekomendime të Odirit, ose bëjë Odirit, dhe Këshillit të Europës, që janë rekomendime shumë të rëndësishme, që duhet e këto do merë në konsiderat pa dyshim për të implementuar për zgjedhjet e tjera. Unë shpresoj që në të mënyrë të arrim një proces pozitiv për të japë efekte pozitive. Kalim tek pika e tretë, zoti Shehu, është pikërisht situata brenda Partisë Demokratike. Ka startuar tashmë platforma për ringritjen e Partisë Demokratike. Si e shihni ju këtë gjë? Shiko, ringritjen, kjo është një proces që ka filluar. Është një proces i cili ka ecur përpara. Është një proces i cili padyshim filloi që mbas zgjedhjeve. Të gjitha ne kemi thënë analizat, bisedat për televizorin, për radio, në media, sot edhe padyshim i shërben ti procesi. Zgjedhja e apo rikonfirmimi i kryetarit të partisë Zotit Basha i shërben ti procesi. Tashmë ka një platformë nga kryetari i partisë në lidhje me këtë proces. Kanë njerëzit, ka një punë që ka filluar dhe po fillon atë, po është në proces e sipër të fillimit, në degë të ndryshme dhe në qarqe të ndryshme të një tretje mendimi për procesin zgjedhor në formën e analize për atë që ndodhi, se ne humbëm si dhe duhet ta pranojmë, pavarësisht shkaqet janë. Dhe çmendime ka edhe baza poshtë për të minimizuar shkaqet. Për shembull, ç'do të bëjmë? Li ka gjëra që lidhen me ne, me forcimin organizativ të PD-s, me strukturat e PD-s, me zgjerimin e seksioneve, me përfaqësimin më mirë në nivel bazal të PD-s, ka gjëra që lidhen pasaj me element që PD-u të kundërvjet për shembull influencës krimit. Që bire së votave, çfarë mekanizma propozon baza për të gjëra? Dhe këto gjëra të shërbejnë jo vetëm për forcimin e PD-s dhe për organizimin e saj, por disa mund të shërbejnë edhe për reformën zgjedhore, siç thash. Mundi mekanizma që të rëndësishme që mund vinë edhe në përmirësime të reformës zgjedhore. Sa zgjat ky proces do të ishte? 8 javë. 8 javë është fiksuar 8 javë. Është fiksuar 8 javë që duhet të përfundojë. Në prag të zgjedhjeve lokale nuk është çdo gjë ka përfunduar. Absolutisht. Unë mendoj që ky proces duhet të përfundojë brenda këtij viti, sepse kemi parë që shtyhet e shtyhet. Pastaj shoqërohet, ndërkohë shoqëruar duke vazhduar me temë një riorganizim të atyre elementeve që duhen riorganizuar, forcuar, në mënyrë që pasaj që vitin tjetër të mendojmë për zgjedhje lokale. Riorganizim çfarë kuptonë? Po ka seksione që duhen forcuar, ka grup seksione që duhen forcuar, ka seksione që duhen bashkuar, ka degë që duhen bashkuar, mund të ketë degë që duhen ndar. Pra, është një tërë një proces organizativ i cili do dalë nga mendimet që do thiten tash këto ditë, këto tetë javësh, por do shoqërohet pastaj shpejt e shpejt, shumë shpejt me një proces organizativ forcimi. Ne kemi hapësira ku kemi seksione. Kemi hapësira ku kemi seksione fiktive. Kemi aktiva hapësira ku kemi struktura fiktive, ku duhet të forcojmë. Kemi duhet të forcojmë komunikimin me njerëzit, dhënien transmetimin e opsioneve reale qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel qendror, e gjithë me radhë. Pra këto janë gjëra që do t'i bëjmë, edhe unë mendoj që do t'i bëjmë. Sa solid është sot për sot grupi parlamentar i Partisë Demokratike? Po grup normal, është një grup normal, unë mendoj që është një grup normal i cili është paraqitur mirë këtë periudhën e parë. Është paraqitur mjaft mirë në gjatë debatit televiziv. Do ta them atë. Është paraqitur mjaft mirë në këtë fazën e parë. Në këtë periudhën e parë të diskutimeve, debateve, padyshim në grup ka njerëz me eksperiencë, njerëz jo me shumë eksperiencë, duhet i bashkëpunim, një ndërlidhje. Ka patur edhe rrjedhje votash. Dhe është normale. Ju that përmendët ditë para të votimin që pati për kryetarin e partisë, zotin Ruçi. Okej, ishte një gjë jo absolutisht shqetësuese. E cila u diskutua gjatë edhe në grup parlamentar, edhe në kryesi të partisë, u diskutua gjatë me shumë u hodhën mendimet. Tashi un nuk jam nga ata që duhet ne do të bëjmë tash investigime policeske për të shkuar për të gjetur kush e bëri, kush e bëri, gaboi ky apo se bëri ky. Ajo pasaj kërkon jep formën policeske një partie, që një parti demokratike nuk e ka. Ne godasim parimisht. Ne godasim në princip, ne kritikojmë në princip.
Dhe unë shpresoj që të tilla ngjarje mos përsiten më, sido që të ke ndodhur, qoftë nga manipulimi i votimit, qoftë nga dikush që ka vënë votën ndryshe nga ajo që duhet ta bënte. Domthonë, sido që të jetë, është një gjë që zot ndodhi më. Absolutisht. Dhe kjo është e rëndësishme. Edhe unë mendoj që grupin e periudhës tashmë ka ecur mjaft mirë të bëjë tjetër. Mos ndoshta gaboi edhe zoti Bashna strategjisë që duhet të tërhiqte grupin përpara votimit? Jo, nuk është. Siç ndodhi me Lesin. Absolutisht jo, do ishte shumë e gabuar që ne nuk kemi frikë. Nuk kemi se të parajgjojmë njerëz. Unë jam për të jo. Unë jam për të marr pjesë. Ai do të gjabu, ai tregon që ti trembesh nga njerëzit këtu. Deputet, shkoi votoi. Nëse voton ndryshe nga në një vendim politik ndryshe nga grupi, padyshim është problemi i tij, është faji i tij, është përgjegjësia e tij. Është absolutisht diçka jo serioze dhe jo e pranueshme. Por ama nuk jam me atë që duke pas frikë një votim se 300 mijë absolutisht. Ne duhet të hapur ballonin, duhet ta kalisim grupin në betejë politike. Për të jam. Edhe nëse mund të ketë në fillim një gabim, do korrigjojmë gabim se fundi i deputetit ri mund të jetë aty i vjet, nuk e di, flas. Pra ne duhet të përpiqemi ta konsolidojmë grupin nëpërmjet betejë politike, jo duke tërhequr nga betejat politike. Para disa kohësh Berisha u shpreh në një intervistë të gjatë për Suri.net, do të thonë për situatën Partisë Demokratike, si i pat ato deklaratat të Berisha. Ishin realista apo jo? Berisha është padyshim është lider historik i Partisë Demokratike, është ai që një Partisë Demokratike që në të gjitha vitat e saj, që në të gjitha strukturat më të imta të saj, dhe padyshim gjykimet e tij janë gjykime shumë të rëndësishme, që janë gjithmonë të prirura nga qëllimi përforcuar për demokratike. Për forcuar të demokratike, për të kaluar edhe vështit ka, mund të kapë renditë një varg defektesh për pa dyshim, absolutisht dhe duhen marrë, duhen konsiderat, duhen parë me shumë seriozitet, gjitha të kreatë të zotit Berisha, sepse a i pa dyshim, ngell një figur shumë e rësishme, jo vetëm për demokratike, pa ngell një figur shumë e rësishme, gjithë zhvillimit demokratik shqiptar, e gjithë procesit demokratike shqiptar, gjithashtu, si ngell një figur shumë e rësishme, mund të them, edhe stabilitetit, edhe të rajonit tonë. Përshmëri tue për zgjedhjet e ardhshme? Unë them që është shpejt për të gjykuar, unë mendoj dhe jam optimist në zhvillimet politike, unë mendoj që kalimi këtit procesit të vështirë mbas humbjes pa dyshim kjo i letë, do të aforsojsh, do të konsolidoj shumë të erë për demokratike, pa dyshim dhe luftet që duhet bërë për të evituar të gjithë ato element që lidhen me influencat kriminale, shitblerjet, problemet e deformimit të votës, inkurajimit të qytetarëve, guximit të qytetarëve, krimit mundësive qytetarit jeti i lirë në fjalën e tij, këtë guximin e brendshëm dhe të ta shfaqit të jashtë, pa dyshim të gjitha ato do bëjnë që Partia Demokratike të marri absolutisht rolin lider në politikën shqiptare që i takon, sepse është vetëm forcë politike, në them qartësisht që ka vlerat morale, ka kredencialet, ka historikun, ka dimensionet, për të nxjerrë Shqipërinë nga ky moment kaq i vështirë që është, shumë i vështirë që është, dhe për ta çuar pasaj mëtej në zhvillimet normale të vendit, absolutisht drejt integrimit, drejt stabilitetit, drejt luftës me krimin, me korrupsionin, i cili është një gangren në Shqipëri, por që fatkesisht është më shkryer nga korrupsion në krim, dhe për t'i dhënë Shqipërisë atë imazh që duhet të ketë, atë rol transmetimit që ka pasë që duhet të ketë në rajon, si faktor shumë stabilitetin në rajon, roli i cili është zbehur kot e fundit edhe nga gabimet e mëdha që janë bën politikë jashtme dhe nga politika rajonale nga e majtë shqiptare. Se unë të falenderoj që të kisha sot në emisionin. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshkrim për sot. Ishim në studio me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Sheu. Unë do ta kem sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.